Unë që tash, më unë i banesë Prishtinë, folë, nuk shkoj. Po kanë qenë në për banesa. Banesa, hajtë se banesa me e mirë. Janë kushtet për me të më fshatë. Që ke gjami, ma ka marru shpinë gjatë mira. Familjarisht edhe mboj vetë gjamin, jemi bache 22-3 vite. Unë për vetën nuk isha multë në Milon. Mërë bëhë thotë kësha unë kësha punu në prije si kësha la. Allah e thëtë gjenetin e kine nonë e kompë nonës. E sëtë me lonë të nonën e tjetu vetën e vetë. Nuk nashë. Në zdi qyshe para me ndonë. Ta ne vëlla së mu të marrë vërrim, së mu të marrë me pas, së mu të marrë këto, së mu të marrë këtë smutë. Nuk është sikur me kom Kosovë, punë sikur me kom përëndim. Lëme ajë që i reprindve gati, se kem obligim. Unë shty i kam dëshu këtë punës atje që 10.000 ko, vetën është vesh me shuqë. 5 dile 5 voqë. Qka nestra vjen pleshnia, vjen pa skoqare, që i ka ymen me tue, kush me të këshyrë. Përshëndetje për krejt mishemi edhe sot nga unë Eliona. Sot jemi orë në fshatin Ljumat të komunës së Vushtrisë. Jemi orë këtu sepse kemi dëgju se është një fshat shumë i bukur, edhe po bindëm vetë se janë rrugët tepër të mira, edhe shtëpi shumë të bukura. Përveç kësaj na po i presim njerëzit që janë duke dalë prej xhamis, sepse në këtë kohë po shihet se rrugët janë të thota, krejt që kanë në xhami, krejt që kanë musliman që shpo doket. Po ndalemi pak edhe po i presim me i vizitu edhe me i dëgju se çka po na thojnë ata. Hajdeni bashkë me mu edhe shkojmë i dëgjojmë. Në fshatin Ljumadh përveç njerëzit mirë që na mikpritën edhe na respektun, pas ka edhe fëmijë të cilat janë shumë të dashëm edhe na erdhen krejt ofër. Përndryshe, përveç kësaj, fshatin Ljumadh pas ka dhe avancime me të cilat i ka bo qendrën e mjekësisë familjare, pas ka xhamia edhe gjithçka tjetër. Përveç këtyre na po mbesim të shohim edhe gjëra tjera që i pas ka fshati me të cilën e vizitum. Hajdeni bashkë me mu edhe ndjekim. Përshëndetje për ty. Përshëndetje juve. Qysh po kaloni në fshatin Ljumadh? Mirë, shumë mirë. Kushtet e të mira për jetesë. A jeni banor i këtij fshati që shumë vite? Po, jemi që 60 vite, banor këtu, kena orë për komunës Podijes atje, jetojmë këtu, kur kena orë këtu, ka pas shumë pak shqiptar banor, unë i frekuentu me banor sërb, po gradualisht ata të është ide vitet 80 ka ndalë këtu se gjithë, lufta këtu i kanë zonë një 2-3 shtëpi, edhe ata veç për kësë shkanë qenë. E të regojmë pse prej komunës Podujevës në komunën e Vushtrisë? Babën, era me të pa shpite, këna pas imam, xhami, është në stanos një xhami këtu, e pe fshatit termanisht ka udhëtu, kam për mja u falë gjumot. Edhe tash gjemoti, për mja lecu atina, ne ka bo këtë vend këtu me ndihmën e fshatarëve kretëve, amon që ajo konë detyrim që na jena sot këtë të jetu. Ajo pëlqen, a e kishë ndru prapë vendin e seve që shikëti dhe për fshatë, si fshatë, gjithkone imponohet edhe akomodohet të më mbanuar, na për shamë na i kemë të ofër dhe qytetet edhe magjistronin i kemë ofër, bili tash janë shkolla, ambulanta, xhamia, të na kushte dhe më honë janë për jetesë. Na e pam edhe gjatë rrugës që frekuentum ke edhe qendra e mjekësisë familjare, shkolla, xhamia këtu ofër. Bashkia lokale 3-4 fshatën dhe mund më vendosi ma qendër këtu ofër, se dikun është një 1 kilometër e gjysë e fshati Stanovs, e anene dhe mane kanë gjithë qendrën që këtu është shkolla në vjeqare, është xhamia, fshati, kretë një rrugë i lidhë, bashkuet tani është fshati Stanovs këtu ofër. Nëna shkon ma gjuna që është Vushtërni kemë 7 km, Prishtinën janë 20. Ju thatë më duket që do më thamë prej vite 80-a jeni ardhë këto? Pe 64-ës jena këto, që 60 vite. Që 60 vite, të regon, kur ke ardhë këto, që është ka njëta? Po në kam qenë 2 vjetë kërën kam ardhë. As 2 vjetë plutën është si kom bo, po jem rritë me shokë sërbë. Në ma unë që shkollën herët, veç gjumë në ka da. Së kom pasë në mocanik mi shqiptarë me lu. Kom pasë në 2-3 shtëpia poshtë që atje, pa ofër këtu i kom marrë dhe ma unë, kom qenë midis shtëpiave sërbe.
edhe ata kanë hongër bëktone, edhe unë ata kanë di Shqipen perfekt, s'ken mund me dallu qashtë unë e kom di gjohën e tyne, s'kom mund me dallu heq. Pra raportet i keni pas shumë Ja, mira. raporte në kur këtë fshat, po tha ma mirë me unë me veti, që 60 vjetë të vrosë. Konfliktet vogla po si kur dikon do vena që kanë dojtë të dhe mon për pas luftës këto që luft, një shqitore, ku është ke këto, kjo i drejtësës, edhe dë Tregam, a ka shtëpia këtu që janë 2-3 shtëpia për shembull familjar ku shërim me zëjtë, apo janë krejt familjar ndryshëm? ja ka shumë, është ma shumë të ka familje gash, janë dikon që tash në 3 shtëpi mos pakti. Janë familje Zabeli, kjo fshitore që ta i kanë, një 10 shtëpi në ba. Janë Mustafa dhe me të i poshtë, na i zëdu në gati 4-5 shtëpi në ba, 4 vlaznijena, po me djelë tash i në ba. Kështë e gjani me vlazin, që keni raportet? Inshallah kanë tonë si na. Qatë që mirë? Janë na fort mirë që më shkojnë, kur problem s'kena pasë, Me qka mirë një këto në fshat? One, nas do më vesh të rëllin të kemë. Gjithë me punë. Unë e halo punën në Hekoru, që në 41 vjetë, e një 2 vjetë e gjysë kam me dalë penzion. Jemi 3 për vlaznive, vllavi ma ka përnu më në Kek, a i ka do që 5 vite në penzion, i 2 që ashtu që 2 vite, e vllavi mas meje, a i gjithë konë ka përnu konë Gjermëninë 2-13 vjetë, tash me dëni pa përnu në Hollanda atyre që kushtet të mirë i kemë. Mas lufte konë fshati, në lufte konë i 400%. Këto banesat tani kena qenë burgos tonë, na kanë zonë vështëretin luft, na kanë qumë Shqipni, gratën me që ashtë fëmija vëgël, janë arë na kanë këtypi Shqipni, e fati që luft sa në ka rakër kërë, dhe mon shpia po, pa e së përmendet, kënë që kanë dojtë, këna pa dhe vete këna një, edhe këna jetu dhe i vonë që tonë, para 2 vite ku marru shpinë, Allah ma ka mundësu që ashtu djalli, ja ka quni, ka pënue, ka qenë një faqe, ka pënue, ata me që ke gjami, ta shka kesh me unë dhe konevis, që ke gjami, ma ka marru shpinë gjatë mjera. Shumë mirë, dhe më Se na thonë, kretë familjarisht, edhe mboj vetë gjamin, jemi mba që 22-3 vite. mirë mbaj si gjemis fshati, dhe më thonë. Po, une pas të rej moj kretë, kujdesën që bashkë në restur, do të rikem pak së në siglen mirë, po bojnë problemi që të përnejmë shelin. Tregam qysh të respektojnë njerëzit e fshatit, masive që je mirë mbaj si gjamis, Unë po edhe them- kujdesesh për këtë vend. Që tash mi hirene për shpije me vetë, për familje tonë, ndin S'ka që ma dite mirë. se kretë na dojnë. Për shamu kërë raste për martesa, diçka që na kam pytë, u asini kërkon në ta hisë pa në gjopë shamu, ka unë të isë më nësh më haja vytë. Se damon qas mire këna kalu, që kur një fjallë se këna pas me kërkan një tonë heqë. Po thamë se na vabën pak e këna pas. Damon të dokumë edhe vetë i këna i qasë rrugë, shëgarën do thënë, a i kini shku, po na nashta s'këna mujtë, po jena mënu në tonën, që me konë zemër gjërë për gjithë jetë. Po, Shumë kemë raportet mira me, jem gjendë çdo shtëpi me shku me hi, pa thirrë. Është andin qaqë. A është fshati Lumadh ende me ata njerëz cilët i presin kojshit, familjarët, pa e thirr, pa i shkru që po vina me nejt? Valoj, A janë qaq mi s'di krica? se ma unë tash për gjithësi për flasë, a e shkuja për pola që shka qenë në kështëma. Nuk është ma. Po të regoj Këto po tash, du me ndërlidh. mje keq me thonë, kultura ka ro shumë. Shumë ka ro kultura. Po si pasoj e qka i t'ka ra, qka po me ndonë te? Po, rinia, sidomos rinia të folë, anë që të. Kjo është gjami, është me qeshme me ujë, që ku është shkolla, për shamë vina bon shumë problemi këto. Na e thejnë do drejtare, na e thejnë bon, na e thejnë dysh, na e mshelën në banjën, se na bon një bret, dikush duhet me mojtë, rrinë 24 orë në që dita me do prind, që nuk e din ku e ka fëmijën e vetë. Ndë ma i dëtë natën e, ku pënuem me ndërinjë me para 2 vite, ka marrë në njëtë natë, 2 natë, kom pa të silë. Unë po më vje kesh, po ham po me tarë me të apru problemin shpemës me dite ka po shka thëmija gjithë natën, që me thonë,
Unë e dinte me çka merret aty. Unë kam vajzën e kam pak manera 1 kilometër, e ka 2 vjeç që të në shkollë i ka pas, unë si kam në mund me dalë. I si të rrëti më thonë mrena, i për heq bre, s'ka. S'po du në netë marë më thonë dikush, që që më bënë një për ta dikur në se besaj tani asatina, me thonë kush ka pas problem. Unë e një vajzë tri vajzë një djalli kam. Djalli kur dalë me luj, këmë thonë, me bo më musë me dikën mësë më hadin shpe. Dhe luj, muzik, kush hadhe të shpia, unë nuk e di kush ka faj. Hadhe të shpia, s'pa du me pas probleme kërkan. Por këtë fshatin ka unë e ki djallin ma të turdin. Pse, si të qështë i bëjsh punë qashtu edhe të flasin për shia krejt. Kjo është edhe kultura familjare me Po, cilën me te që ta pa thamë, edhe vajzave, edhe vajzat i ku martu që shë mas midën e kur shku në shkollë mesme, ka unë baba nuk dhe me nalë mës me full me djelë, pilqen djalli, full, kres, gjithi punë, po jo me zgjatë me muje me vite, e tani dikur më bovën. Me njëherë, po du me full, qështu nga unë baba, po du me full, që është e je për martesa diçka, flasëm me prinde, edhe unë edhe mos me, po problemi na pesh, po doken sa senet krejt. Tregom, Pasha zoti mjeri ma. kjo pjesë, sa ka ndryshu? Me qka? Kjo pjesa që më herët ju kanë tregu në është, ose edhe me mësitnia ka pas. Sot për sot, për shembull. Ka dhe livdojnë edhin kulturë do sene sot teknika ka përparu, normal. Po kultura, une, kur im shku në shkollë mesme, ose i mund ka rikë mramë në autobus, ose një mocanik temin, ju njët më shumë me femin a diçka, po veç mocanik temin nuk mujtë me këqy në kom, unë e unljon. Ato s'ka pas shontë, se me konë maj moqëm së në halë zotin arru. Sot, nuk kanë qasë shpesh me autobus, po shë është marrë sot nona jonë me net me fmi në dorë, e fmija 2-3-14 vjeç, asë që e këqyrë. Tash, me shku me thonë që u bre lëshe e venin, thotë, unë e peshë me doshja lëshej, është tani nëzirë fjallë, tu pëse i thash, i bje prishman, që po thamë, unë që të jem ka konfretone me të ri, që bre që po bani, jo unë e se kom bon, unë e veti këmë qëra, hajde rini, hani e pini, është konteneri, gjumi kontener senet, është mare, këtu është veni ku lanë gjenazet, e bonë dë senet dhe teshe dhe i gjumë. Unë e të më mush, veçaj kontener nuk o dufë më mush në 6 muj. E jo në çdo javë qes. E në premte kam, jo në çdo javë është plot. Beshpik. Fëmija shkojnë shkollën për shimë gjatë, në shetore. Këtë shkolla. Ka të vesh, e shtrujnë rrugën me kese, me shishe, me plot. Im shkojnë këmë thonë drejtori tash, unë e kërë më shkollën e në po më nëzënsë. Po jo që këmë lidhë bërlogën, po na këna mledhë, këna mirë lullja, krecke, muti, sa ma e gjelpones me gjithë bërlëk. Po zgëzoj më i thonë. Unë për vete këmë thonë shqyqyt që nuk jem korrel në shkollë, se në vetim shku me marë që tash e këmë po 2 djeqikes. Kër jem hi mrena në klasë, më ka vyj me nëzirë ma herë që shtu orë puna, unë se këmë di që mësusja të qash zhurë me modhe, a dyne për vete, a kënim se jo thë që kuallë në fund, metë më t'i qitë, në koridor s'dishe t'ja ka drejtëria s'ka. Unë e vete shpesh e thamë dhe shqyqë që se më korir, se unë e s'shamit me bojtë zhurë më nështu. Pasha zëvët e më bërtit mija me dis koridori këpt këres, më t'i qitë metë, ku është e kulturë. Unë e për thamë, kur ka rej zilja, pasha zëvët e nga konë fushë pote për 1 minutë, pas në shtrijen konë komandat. Sot, çfarë zile, çfarë kur gjo, del kur dush, e në kur dush. Në kohën e juve ka pas ma shumë respekt, ma shumë Jo, kulturë. liqikën ka thonë, s'vijnë të në mësue. Unë që është i momë që ato e ka shpinë, gruja e vetë ka unë s'du milion, s'min të shku, ka marrë me qere banes në Prishtinë, vesh një shkollu milion ka pa më. E që ka me ndonë, kishe dosh për shambull me njëtarë me nipat dhe mesat e tu, me dojnë me jetu për shambull në Prishtinë, mos me jetu në këtë fshatë. Po, pra për shkollim, nashtë është ma mirë. Nashtë ma mirë, s'pe di atë që shë, për shkollim, për tjera pushte, tjera, për thamë tash ka orë dhe një
kohë që shubisa për shembull Verës po shkojnë për fshotra, po marrin vikindi po jetojnë se qyteti Verës është 10-15 gradë më i nxehtë. Domthonë nuk ka gjelbrim, nuk ka, domthonë ka temperatura e dyfishume. Edhe tash janë kushtet për me të më fshat. Qyteti, unë që tash më ma unë i banes Prishtinë, nuk shkoj. Nuk shkon. Unë jam fushkësu, unë mi që e kam autoudhen, me shku se në Prishtinë me hije me dal, është kiamet. Më bjen kërë me shku në ma shumë në shkaj kom. S'ka para do dite, si ka markurin kom. Vetëm kom ku më thu, vetëm kom. Ka edhe njerëz që dalin prej Katundit me jetu në qytet, në Prishtinë, për zona ose Fushkullsu, se jeta më e mirë, punësi me krejta këtu. Po kanë qenë në për banesa. Banesa, hajtë se banesa më e mirë. Allah, sa banesa më mirë, bre, ku kimi që qatë mirë. Ka peqojnë lojna, paguje. Këto që vekë që, qëre kushtet për shemë, këtë fshati është shkolla e kanë maru. Me lojna, me krejt, gjelë brim, mu kënaqë, ari ma i paster. Ku ka e ma i mirë se ku e gjelë brim. Me qka mirën kryesisht banorët e fshatit Lumar? Po shumë 90% janë për punë, kështu me bletërie këtu, bujqësi, shumë pak. Shumë pak? Shumë pak merën, për pare në mirë këtë, premë nuk ka pas shpi që s'ka pas lëp. Se dhja një familje, se dy është një që ati i manë një 5-6 lëp, kështu merët me qëtu, shetë tomën e djatë këtu, ja ka fillu me qëtu më mirë, edhe kovë në një të këtu se mo kretë vesh në përpunë. A ka banor këti fshati me cilën janë të dalën jashtë? Se po i shohme edhe shpijat që janë tregën, veç shpijat mërgjimtarë të me kanë këto. Rejtë, po, pasha zëti, qashtu, shumë 90% e trive po kanë dalë. Po, pse po me danë, cila është arsyeja kryesore që po dali rinia jashtë? Kushtet, veç kushtet. Une që 41 vjetë, po ne që tash kena pas dhe protesta dhe 400 euro, 450. Une para 10 vjetë i këmë ble 70 euro malë ushqimor për shpi, sa 200 euro që ata malë kushten. Shu që ne kam me smujt, sheqerit, ka smujt tira, për 150 euro barna më shkojnë një blese i do barna për 20 euro dhe 25 euro i ka. Mësë me kone dhe djali ma një mu, unë zdi që shë kësha donë. Se shumë... Kryesisht jeta në Kosovë ka ardhë që nëse nuk e ki veç një punë shumë të mirë, duhet paqare dikush me të ndihmu prej jashtë. Po, unë tash 3 vajza e kam, 2 e kam në Gjermani, jo që më s'kem nevoj për ndihmë, po mos të shkone që djali, unë falë nga Zotit që nuk ka dosh s'ka pranu me shku jashtë. E ka vendos me najme prindë në Kosovë? Ka qenë e afera ma heret para 15 vite që shkëshën me autobusa, dhe tash u konë me shok, normal shok të kanë angazhu, kanë thonë pa dalim edhe në thire, që pa më thëni, ja, thash, na i thamë nuk vendosë masë në shuqe. Te fatin e ki për para, te vendosë. Edhe ka vendosë me shku, hajtë në shok me. Jem hitha e këmë zirë biletën dhe në Beograd, 15 euro, se në zirë biletën, tha më ndryshu, kërët më ndryshu, qka bona, pse, qysh milon, në nejnë edhe, ja u ka gju. Biletën, s'ka pranu me shku. S'ka pranu me shku. A dhe ta shone, pa thamë, a menon ti që është ma mirë me nejtë me prind, djali, për shamë nëse e ki veç një djali në familje, a menon që është ma mirë me nejtë me prind, apo me dal djali, me jetu në mërgem, me punu, po të njëtë me po dhe me posma. Unë shty kam dëshuk të punës atje që bashkë me një ullëtoj është i Saracovët atje, 3 djele 3 vajze, ka tonë martu më djelë 3 në Gjermani. Qka nestra vjen pleshnia, vjen pa skaqare, që ka ymen me jetue, kush me të këshyrë. Ka marosë edhe këtë, 10 mi ka, vetën është vesh me shuqë, 5 djele 5 vajze. Nuk është që ata prind kanë kriju, për që atyne rritë, ke hongër, ke pide e bojzët e vete. Që atash. Po të s'mon e shtash me thonë, ja, gjithësysh kime netë, dhe të vendosaj për fatin e vetë. Se cilë ka fatin e vetë. Unë për vetëm nuk isha mund të në Milan prind. Mërë bukë
thotë kisha unë kisha punu fizikisht për veti, për flasë, unë e prijet si kisha në. Pse unë, Allah e thëtë gjenetin e kine nënë, nërkom nënës. E sëtë me lonë të nënën me tjetu vetën, ose babën pa marë pasysh e vetë, më knashë. Në zdi qyshe para me ndojnë, pritë. Ta një vëlla së mu të marë barrin, së mu të marë me pas, së mu të marë këto, së mu të marë për të smut. Nuk është sikur me kom Kosovë, më punë sikur me kom Perëndim. Së mund ishte kur dush me orë. Që ata është, une për mëne që lume aj që i riprindve gati, se e kem obligim. Se në isra të bën fmi, sikur është e prolla që e ka hupë, e ka qitë prindin me hupë. Mal, i ka unë misë. Apo më qëtë ma qëtë e pëse që të kompru babën temë. Qëka? Që të kompru tha babën temë, tha që të ma qënina mos të më qëtë, dhe ma unë e ka po që dhe ma unë gjenar ma gjenate edhe ajë sigurisht që ta bën dyshe shta. Që kish me përmbyll këtë intervjist me një mesazh që ja kishe drejtu rinis? Vallaj, pas dhe të mendojnë për se sot gjithka pëndodhin për shumë në rastet për farë nga treset vogël, për vinte nga treset e mëdha, senet më i larguet keqës. Më marë me vetë vetën. Me vetë vetën, me dasht vetën ma shumë, tani me dasht prindin, shokën, vllahun, krejt. Mi shti njerëzit me dasht, jo me të rrejt. Mos e pas njeri me dhe vallaj me këto ik pe këtina se me ik, thët, Allah thët, një këjshi që tutë, thët pejte, thët, të s'ki ku shkan. Të duhet me konë edhe këjshia dhe akraboja krejt sigurt me ty, me ndimu, kur që mos më është brethet me fjallë mira, mos e më është fizikisht minimuni me fjallë mira, për shëndete. Ndiko pak të aj maj mëshmi pak me dhe në oqë, që shia më hade bre ullë, hade përsha pak. Edhe qështu se, me në që të duhet nesra vjen, që atë dhe kje tani të generata që voha kja qysht të i bashkë të abonjë. Me që shala pa ham bëhet mirë, të na me i mëtë më bo mirë. Shpresojmë shumë edhe na. Faleminderit shumë bas për krejta fjallët edhe kohën që na e kushtuar. Unë e vjen mirë që u takoa. Nuk e di nëse ju tregova apo jo në fillim të intervistës, po shohim se në rrugët e fshatit Lumadh pas ka shtëpia mbi luksoze. Edhe po e shohim edhe mbrapa meje që janë shtëpi shumë të bukura, edhe bashkë me të intervistuarin që e patëm, tregum se janë veç shtëpit mërgjimtarve, jo dikuj tjetër. Përveç që janë këto shtëpit mërgjimtarve, Lumadh pas ka tepër njerëz të bukur. Njerëz mirë që do me thonë, i vjen që janë shumë i këprica edhe persona pozitiv që na pritëm fshatin e tyre. Qyshe patë edhe jo, na ishëm fshatin Lumadh. Ishëm këto, kjo është hymja e fshatit Lumadh, me të cilën ishte një fshat jashtëzakonisht i bukur me njerëz shumë të mirë. Ishte i gjithë ky material që e kemi përgatitur sot për fshatin Lumadh me njerëzit më të mirë që i pasa ky vend. Shpresojmë që do të takohemi edhe në storyn e radhës nga unë Eliona Mirëmbeqi deri në fshatin e juaj.